Pas dështimit të negociatave mes Kosovës dhe Serbisë, funksionarë të qeverisë së kryeministrit Kurti kanë hedhur akuzat të forte ndaj ndërmjetësve europian, duke aluduar se ata po mbajnë anën e Serbisë në bisedime. Jeton Zylfaj, këshilltari i kryeministrit Kosovës Albin Kurti, ka publikuar një dokument që sipas tij 6 muaj më parë është propozuar nga Serbia. Ai thotë se i njëjti dokument është propozuar edhe nga shefi i Bashkimit Evropian për Siguri dhe Politikë të Jashtme Josep Borrell dhe Miroslav Lajçak, emisari Bashkimit Evropian për dialogun. Një dokument 6 mujor i vjetër u përdor sot nga lehtësuesit për të mbuluar mungesën e pjesëmarrjes së Serbisë në përpjekje për një plan. Megjithatë, dokumenti është shumë i dobishëm për të kuptuar se si gjendja e Vučić u bë pozicion i Bashkimit Evropian, ka shkruar ai. Në dokument thuhet se deri në fund të marsit duhet të ketë një draft statut për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Ky proces do të vazhdojë sipas propozimit deri në fund të tetorit 2023, ku do të përfundojë themelimi i asociacionit. Ndërsa Albin Kurti, kryeministri i Kosovës, ka thënë pas takimit me presidentin serb se ka refuzuar të bëjë kompromis ku asociacioni është në qendër. Ndërkohë, edhe Hekuran Murati, ministri i financave, punës dhe transferave, ka akuzuar ndërmjetësit europian se po mbajnë anën e Serbisë. Në vend të një propozimi real, Borrell paraqiti një nga kërkesat 6 mujore të Serbisë, duke e maskuar atë si një propozim kompromisi që vjen nga Bashkimi Evropian. Borrell dhe Lajçak as nuk po përpiqen ta fshehin më se mbajnë anën e Serbisë, ka akuzuar Murati.